ما هو التوحيد؟ سبانش تنشمنيا ضيالنا. لأنه قد يسألك سائل عندما تمشي في الطريق يقول هل أنت موحد؟ كومن سيد كوش تبير نروق ثلاث عيتين يسوس. ماذا تقول؟ سفاري ثوات يعني. تقول نعم أنا موحد. يقول بين لي التوحيد، اشرح لي التوحيد ما هو، كيف أكون واحد مثلك؟ إذا عرفت التوحيد فأنت موحد. وإذا قلت أنا لا أدري ما هو التوحيد، إذا نقول هذا الكلام كذب. التوحيد هو إفراد الله سبحانه وتعالى بما يختص به من توحيد الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. توحيد është njësimi i Allahut me atë që është e veçantë prej tij. Qoftë tauhidi në zotërimin e tij, në adhurimin ndaj tij dhe në emrat dhe cilësitë e tij. Naam. Ad-din al-islami thalath maratib, thalath darajat. Teja islame i ka tri shkallë. Al-islam, shkalla e parë është vet islami. Al-iman, pastaj është imani, besimi. Al-ihsan, pastaj është ihsani, bamirësia. Hadhi maratib ad-din al-thalatha aw darajat ad-din. Këto janë tri shkallët e fesë. Al-awwal al-islam. Shkalla e parë e fesë islami. Arkan al-islam khamsa. Aja i ka pesë shtylla. Shahadat an la ilaha illa Allah, ya'ni la ahad yastahiq an yu'bad min duni Allah. Akfur bi jami' ma'bud min duni Allah wa uthbit al-ibada lillahi wahdahu la sharika lah. Do në shtylla e parë është dëshmia që la ilaha illa Allah, nuk ka të adhuruar me drejt përveç Allah, do më një mohej gjith hyni dhe gjith adhuruarit tjerë përveç Allah, dhe e adhurajt Allah në vetëmin pashak. Kull ma ubida min duni Allah fa ibadatu batil. Çdo gjë që adhurohet përveç Allah, të adhurimi tij është i kotë. Wa ashhadu anna Muhammeda alayhi salatu wassalam huwa abdun la yu'bad wa rasul la yukadhab alayhi salatu wassalam. Dhe dëshmaj që Muhammedi a.s. është rab që nuk adhurohet dhe i dërguar që nuk përgënjështrohet. Wa labud an nuti'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi kull ma amara bih. Gjithashtu duhet patjetër që të bindemi të dërguari sallallahu alaihi wasallam në çdo gjë që ka urdhëruar. Wa nusaddiq an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi kull ma akhbara bih. Dhe të besojmë në të gjitha lajmërimet e tij. Wa labud annana la nabtadi' fi dinillah nattabi' an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu duhet ta pasojmë atë dhe të mos shpikim gjëra të reja në fe. Wa nabta'id 'ayat al-bu'd 'an kull ma naha 'anhu an-nabi 'alayhi as-salatu was-salam. Ne të largohemi nga çdo gjë që ai ka ndaluar. Iqama as-salah ar-rukn ath-thani an la bud an na'ti bis-salah qa'ima 'ala al-wajh alladhi amara Allah subhanahu wa ta'ala bi shurutihi wa arkanihi wa wajibatihi wa mukammilatihi wa la na'ti bi mubtil min mubtilat as-salah. Shtylla e dytë e islamit është namazi, dhe ajo nënkupton të kryhet në mënyrën e plotë, duke i plotësuar shtyllat e saj, kushtet e saj dhe obligimet e saj. Al-thalith i'ta' az-zaka labud an tu'khadh az-zaka min mal mu'ayyan fi waqt mu'ayyan bi miqdar mu'ayyan ila al-asnaf ath-thamaniyah. Ndërsa shtylla e tretë është zakati, e cila është me marr pasurinë prej një disa persona të caktuar dhe ju jepet 8 kategorive prej njerëzve. Wasawm shahr Ramadan. Pastaj shtylla tjetër e katërta është agjërimi në muajin Ramazan. Wa hajju baytillah al-haram liman istata'a li sabila. Dhe për fund haxhi në çabe për atë cili ka mundësi. Al-martaba ath-thaniya min maratib ad-din al-iman. Ndërsa të mohon shkolla e dytë e fesë është besimi. Arkan al-iman 6. Kushtet e besimit janë 6. An tu'mina billah. Të besosh në Allahun. Wa malaikati. Në melaqet e ti. Wa kutubi. Në librat e ti. Wa rusuli. Në të dërguarit e ti. Wa nu'min bil yawm al akhir. Të besojmë në ditën e ringjalljes. Wa nu'min bil qada'i wal qadar. Në të besojmë në caktimin e Allahut. Al martaba al thalitha al ihsan wa huwa ruknun wahid wallahu a'lam. Dhe shtylla e tretë e fesë është ihsani, bamirësia, ajo ka vetëm një shtyllë. Allah dhe më shpëton.